Marrë ushqim. Edhe të bëj me hongër. Aha, dhe me thonë e kum thirrë Davidin, shqipe, une. Me që aton që kum pi dje që to me qatë shokin. Si njen? Oh, dikush po trëket. Kushon? Qyre kushon? Kushon, mër? Okej, nuk i di a këtë do bo diçka që tu dikush, shqipe. S'jam shumë i sigur, veç më duket çka poshtë diçka që ndoj këshyra kështu. Shqipët e mia, përshëndetje, mirë se erdhët te një lojë që është me ngjarje të vërtet. Kur po shini, shqipe, ju që taulon, që apet dul, apo she. Kur po shini, shqipët e ju, shqipët e mia, ju që taulon të bëllun naj lojë që ka me ngjarje të vërtet, pe pëlqeni shumë. Nuk kanë, shqipe, që unë po i kërkoj që ato loje, dhe me thonë se tash sun mujnë non stop me këshyvesh me ngjarje të vërtet, se sun mund është me pas non stop loja që si. Amo, ka dole re, që që edhe unë po kam qef me lujt. Kështu që, shqipe, bëhet fjalë për një djalë që thirret David, edhe në Filipines më duket janë, kur të ka, shqipe, që ta persona që i bëjnë lojat e Filipinës, që kanë qevesh me, po më nej, që i bëjnë të Filipinës, shumë janë të frikshëm. Edhe bëhet fjalë për një djalë që thirret David, edhe kjo është në shtëpi, edhe në është, qysh me thonë, është e ka një jetë si në përditshmëri, shkon puna ne këne, rrin në shtëpi, mirë po ka dëgju se një person apo një figurë po hin nëpër shtëpitë e njerëzve, edhe ata po zhdukun ata njerëz të tjerë pastaj. Kështu që qajo është qaja. A ngjarje është ngjarja e vërtetë që çka ka ndodhur, do të thonë, aty në Filipin. Edhe është një lojë, nuk është e shkurt, kështu që mujna me kry me gjysore, po aty po shkruan që mujna me kry brenda një ore. Kështu që, edhe po më pëlqen, shqipe. Me Sa lut një mga lansangan ng Kalakhang, Maynila, Kailan kinen gila may malakala mga taong singa bigla na lang nawawala. Në rrugët e Metro Manilës, po thot, njerëzit u zhdukshin pas një gjurmë. Sabi nila, krimen lang daw. Ata thënë që është veç Sabi një ng iba, malas lang talaga. Ata thënë që është veç një krim. Ata thënë që është veç një fat i keq. Pero sa gabi, kapag tila may mga taong naglalaro, isang larong tinatawag. Pero dito, ang mga nagtatago, hindi na nakababalik. Mirë po që ata që fshihen, po thot, kur më nuk kthehen. A më shesh, shqipe, çka po shkruan? E inspirume, po thot, prej ngjarjeve të vërteta. Që aton që ju thash unë, shqipe, kur t'ju them ngjarje të vërtet, mos mendoni ndonjëherë që pju gënjej ose. Okej, dita e parë, fillimi. U, që shpo bën geli? Oh. Ajde, let's go. Qa më këtë tërë, kështu? Ah, dhe zemër një dritë më vla. Në që son shumë tërë, po thot mund është me e ndez dritën në shtëpi. Bagong araw na naman. Apet edhe një ditë, po thot. Nakapagod magtrabaho. Jam shumë i lodhët të punu. Pero kailangan kong kumayod para magkapera. Mirë Para po më duhet, bayarin lang ang dapat bayarin. Mirë po më duhet, po thot, me punu për me bo pare. E, po valla, s'ka, shqipe, pa pare. Po du valla shumë me hongër që si, po thot, që pishen foto, shqipe, mos kam pare, po thot. Oh, në qëfar veni ku ka të jetu, shife më, shqipe, vetëm një shtrat edhe. Ja, vlla, shko këtu, po du ka çdo kun, shqipe, dritën me ndez. Prit marr. Unë drita marr për në këtu jashtë. Okej, tash ma mirë. Edhe në kuzhinë. Për në kuzhinë ko mërë drita? Ah, okej. Të banjon. A më këshu në be bro këta të Filipinës, shqipe. Qysh kanë qef veç me lipi. Qysh kanë qef vetëm me i bo dë loja si të njëjta, bro, i kanë këta far shumë ka fukrallak aty, shqipe. A din? Okej. A ka më najsen me angura? Që mërë pas na bile bukë edhe pas na diçka poshtë aty. Okej, më thot merre këto, vendose të sinki, mushe me ujë. Edhe besoj kena me qitë diçka këtu me qitë në ploqe. Ha, e tash me marr noodlesa, me qitë noodlesa aty. Oh, sa cute. Yes, njam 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 njam. Çka lajo, po thot. Po çka më la era përç po më vjen. Po më nej do të më la ku do të vjen era përç. Ama po do me thonë se oh, që shqipe me çka, po janë la atje, edhe la, na la dikush. Po puton për gjurë, bro, më duhet me janal pak. Janal e pak zonën, shqipe, se shumë. Shka po thot merri tash këta farë rrobat e punës. Po më ky vend kështu. Ku pi mosh na tesha qëtu, a? Okej. Robat e punës. Okej, change clothes. Qështu shqipe, pa punë s'ka, tash do të me shku në punë edhe mu bë gati. Ha, besoj që jenë bon këta noodlesat. Na i marrmi noodlesat edhe i hajna shqipet e mia. Oh, noodlesa thot pa. Shqipe s'kena qa me bon. A mo të qysh qysh jetojnë be vet këta. Dhe me thonë që ky Davidi shqipe, një trale, pas ka jetu vet në shtëpi. I madh kuka, dhe me thonë, zakonisht dikush jeton vet o bro, thjesht ose prindit si ka, nuk i dihet. Edhe Okej, nali dritat po thot para se me shku në punë. Oh my God, shumë e vështirë mi mbyll dyert. Okej. Këtu aku më dhezi, jo. Këtu me nal. Normal shqipe që do të mi nal se nuk bën me hargjua dhe nëse që shena kuku që shpo hapën dyert si të Resident Evil. Okej, mama mo korrupt. Shkon pun po thot, po kismet. Pi këtu jem të po një mac. Pa shan njerën, pi këtu jem të po një mac. Majc! Oj mac, qaj të bon këtu moj mac? Gumi! Magandang umaga. Napakaswerte mo naman. Hindi ka nagtatrabaho. Kumain ka lang. Që që pi thot qipes? Nakaupo lang. Tapos hindi mo problema yung mga kailangan bayarin. Sa mirë po thot ti je që nuk ki me shku në punë. Han po thot pin edhe të në ditën pushën. Mamaya na lang ulit, Gumi. Okej, shina ma vonë, gëmi e pos ka emrin. A më interesant për shqipe... Qa po shkruan qëto? Navavala. 23 vjet, 20 vjet. Bro, mos janë që ta real shqipe që kanë qenë ma jerët e janë zhduk për një me. Qa po shkruan? I feel bad, okej. Po një na keq po thot për qëto familje që i ka hu për shembull djali ose. Okej. Më thonë qëto e pos na punën, a? Okej. Ma vonë po thot qatë natë. Oh my God, që shpo hapën dyrë, që tu shqipe që shtojnë hap në Resident Evil. Inabot ako ng 2 oras para kumpara noon na 30 minuto lang hanggang isang oras lang ang biyahe. Ah, okej, dhe me thonë kinë se ku këshna konë shqipe në punë, po s'na punu, e tash jem kthy apet në shtëpi. E po thot, u, sa jem lodh, po thot, po do këtë shumë larg, njëherë tha mu ka dok shumë let, e tash tha shumë. Okej, ti ndezë me drita shqipe se shumë tarë ky shtëpinë e pas ka ndezë po thot televizorin. Ai bile që që pas ka televizor ky. E po muj ka diçka me këshyr. On September 2nd, 1995, an investigator from Manila was dispatched to San Felipe, Zambales to investigate an abandoned cabin linked to the mysterious disappearances of families over the past 5 years. Their disappearances were unknown and no traces was found on the scene. However, Okej, për disa unë shqipe film janë na të bojna diçka me ongër. entity known Kena me i vendos vest këtu. Pak vaj. Okej. Bam vezën. The following footage is the last known sighting of the investigator moments after his encounter with the entity. Okej. Me oriz. Sa marak bëj kanë qa nejna shqipe me ongër oriz me vez, bro. Kuku shumë hojnë o bro oriz me vez. Kur s'kum hongër që shtune. Oriz edhe vez për mi. Të qysh? S'po di bro, shumë po duket e fort që ke lezeshme atë. Okej. Tsaka, may passion siya sa musika. At ayun kailan, nasa top siya ng klase niya. Hello, hello mga sis! And welcome to Chika with Chrissy! May bagong chika ako because today, she is an influencer, model, daughter of Senator Roel Cruz II, and also the grand... Welcome, Cyril! How are you? Oh my God, Tita Chrissy, thank you so much. Before we start, I just wanted to iterate that it's 2025 na nga. Period! So, Oh my God, yes. Paris was so amazing. We've been like super duper busy and we finally had time for us. Ooh, I've never been to France before. The only European country I've. So, anyways, I heard through the grapevine that you just. Oh my God, yes. I recently just did. Yeah, I created this makeup line because I just wanted to find some. I know it looks so pretty. Now, I hope you don't mind if we get a bit. By any chance, do you know what happened to your dad? Ruel Cruz this. I heard about that rumor, but Daddy's doing his best to fix this. And my brother, who's like a. I'm sure he will. But there's also a rumor that your godmother, Gloria. Tita Chrissy, I'm sorry, but what does that have to do with me? Do you mind if we talk about something else? I didn't get debriefed about this question before the show. Oh, goodness. I'm sorry, but it seems that's all the time we have for today. Yes, I would. Hi, Mommy. Hi, Daddy. Hi, Kuya. And to all of my... I would like to promote my makeup line and special thanks to my hair brand for sponsoring. Thank you. All right. Thanks so much for coming to the show, Cyril. And that's it, mga sis. Thanks for watching Chica with Chrissy. Tune in next time. Bye! Okej, do më thonë kem të shqipe të e shiku një emision e një. Qka më kjo? Ish kesh të thonë shqipe, kesh të e shiku një emision e një gruës që ishte duke e pyet një grue tjetër diçka për babin e saj dhe mamin e saj, se babin e kish pas diçka në politik aty, a din, në kuvend e këto sena çka bon, e kinse, a din, e pyet ka ajo pyetje shumë të këqija shqipe, pyetje personale ose pyetje të rënda për shembull, çka mendon ti për babin që a është e vërtet që ka vjedh në qeveri pare, a që si sen, a din, pyetje të rënda, pastaj a është e vërtet që edhe mamyt ka pas pjesë. Ka marrë pjesë në kësi sen, a din e për që ato ke si scary, se a din ka mos edhe një të rale ka ndodhur që kjo që a din këtë po lidhet, që me thonë, diçka rëndë do bërë me pyet në emision kësi pyetje, a din cili njeri ti ke me pyet. Ai pe di shqipe unë që në çdo kuvend, edhe në Kosovë, Shqipëri, diku pa bon ndaj dallavere në për politika se lon, që ato shqipe s'kam qef mu përzi fort me politikë, se është fucked up. A din? Okej, ndali dritat edhe ja ras gjum. Okej. Nice. Valla, bravo i ka këtë djallë që shpo mundet me fjetë vetë në shtëpi shqipe edhe ato minol dritat. Okej. Tash apet qona pi gjumit. Qon ky zomë? A mo e niva shqipe dikush të ecë, pasha zotin. Që qysh pa këshyrë ky? Që ka më kështu që pi këshyrë komët? U qun kom. Në to, Që ka shkja po thot? Nëse në Po jam kështu. Në kini pahu. A jam të po ondra? A. Ndo këtë shqipe kush në të po ondër. Që? U sham ky mërë? Po po ma bën me dorë, po thot çka që ne? Sino ka? Kush je ti? Anong gusto mo sa akin? Çka po dën? Saan ka nakaturo? Pse je të më thonë, po thot Pse je të më thonë me shku qanej, po thot. A, çka më ky zonë? What the hell? My God. Bro, ku shon ky? Holy damn. Shemër ti? Anong ginagawa mo? Çka je të bo? Magsalita ka! Tregëm çka po thot? Apet po ma bën me dorë shqipe me hap diçka qëtu. Oh. Sino kayo? Kush je ti? Patay na ba ako? A kun vdeka? Magsalita kayo! Thëni diçka! Lalabas rin ang katotohanan. E vërteta së shpejti do. Shfaqet. Kokit. Ha, që drita. Oh, far drit. Shipe. Okej, jem të e po dikan atje. Nuk e di shipa më një ondër, është të dosh diçka me i tregu këti i Davidit. Nuk e di është të ja qitë, mësë të ja qitë prindit këti. Po thëm shipe, nuk jam i sigurt, valla. Çka do bëmë, kjo është e mprit thikana? Ano lugar to? Çka unë ky veni kështu? Teka, Vesh pak, ako ba yan? a jam unë e qaja? Anong gusto mo ipakita sa akin? Çka je të dosh me më tregu? Ginawa mo? Apo të, apo të kujtohet se çka ke bon, po thot. Çka kum bon, mërë? Dita e dytë. Okej. Takte, late na ako. Oh, jem vënu për punë, po thot. U, ma shpejt ndrej rrobat. Ndrej rrobat shpejt. Tash s'kam as uh, vakt me hongër bukë shipe. Saan nanggaling yung katok na yun? Pe ku është orë, po thot që ke trokitja. Është orë një trokitja i shipe. Baka yung mga kapitbahay na naman yan. Ah, nashta janë, po thot këta kojshit. Ay nga pala, late na ako sa trabaho. O, jam vënu për punë, po thot. Ajde ti kom punë, po thot na. Ama jam të e një një zonë, shipe, jam të e një një zonë, valla. Si tak, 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 a din? Si kur, diçka kur troket. Ano ba yan? Araw-araw na lang palaging ganito. Çdo ditë është gjithmonë e njëjtë. Gigising ka at maghahanda Çohesh prej para gjumit edhe pumasok shkon sa punë. trabaho. Tapos, Pastaj të ngecesh në trafik, edhe e pyes veten, Magkakatrabaho pa ba ako bukas? a dhe nesër kom e shku n'punë? Pumapasok ka sa trabahong halos kumakain Ti po na thot lang shkon me një punë që me nxit më në gjallë. Pagkatapos ng araw, Kur kryet dita, ti vjen në shtëpi po thot i lodhur. kinabukasan, Edhe krejt çka ki me bon po thot është me prit derisa të vjen dita e ri nesër. Edhe me ja bo apet që ashtu njëjtë. Kur gjo s'ndryshon. walang Bro, nagbabago. që që kja për një me shqipe po godet hard. It hits hard. Që kjo është matrixi i botës shqipe. I jetës. S'po folje për milionerat shqipe, se milionerat bro e thajnë. Shme thonë. Ata këta Elon Musk atë këta tjerë. Amo për njerë, për njerëz të tjerë, për neve, edhe është që kjo. Minsan, mapapaisip ka. Edhe ka njerë e pyet veten po të se kush kanë gj- e, gjysma e pagës teme. Po valla. Qeraja. Argjimat mujore. U harxhi shtëpis. Ndoshta ki apet naj mujore tjetër që pagun. Magkape ka pa. Taksat, fucking taksat bro, jo rej. Shkët marrë po thot kafe tash. Ah, tash po po ma qet shqipe tamam punën, a din se në herë s'ma qiti. Hej, qysh ja je mirë? Oh, që me çka po punon me Photoshop kjo? Heh, unë unë që punoj me Photoshop. E ne që thumbnailat. Kjo kjo. Ah, okay. Shka po thot merre një kafe prej uh, uh, aty break roomit. Çka do bëmë ky njeri këtu? Çka ka këtë fytyrë? Ah, po s'ka vu maska? Uy, musta na David? Nakitambay lang ako rito. Tsaka, lapit ka dito konti. May ibub... Sa'yo ko lang to sasabihin ha. Pero may classified folder dyan sa copy room. Katabi ng photocopier. Tingnan mo. Silipin Okej, mo. ko me të regu Ako bahala diçka, sa'yo. po thot unë si më shef ty. E ki po thot një folder te dhoma e kopjes. Offer fotokopis, po thot. Shko vesh pak këshyre, po thot. Um, shkoj një herë ta marr një kafe, unë... Shon ky njeri, më, ah, më ulë qëto, edhe me pi kafen, okej. Uy, pre! Buti nakapasok ka. Oh, sa mirë që kjo në punë, po thot. Oo nga pre. Eh, late na ako gumising. Po, jam qu pak vonë edhe ka pas shumë komunikacion. Kumusta ka? Ito, Qa bone ti? naman. Naalala Jam mo ba mirë. si Gloria Peralta nung high A school? po të kujtohet Gloria për shkollës mesme? Yung kaklase nating magaling sa lahat. Që ajo femna që i ka pos këta notat e mira? Binabayaran yung mga guro. Siya Edhe që ajo që kam ka bë bëlli mu? Oo, siya. Po, që ajo? Nangyari sa kanya? Çka u bo me to? Napanood ko kaninang umaga E sa kom po balita. lajme, po thënë se Senate që ajo- hearing siya tungkol dun sa flood control project. Okay. Dinidepensa niya yung kumpanya niya tungkol dun sa nawawalang pondo. Di Okay. nga. Oo! Sabi nila may ilang contractor na nawala matapos madelay yung mga proyekto. May mga nagsasabi. Merong rumor na siya raw may pakana sa mga nawawala. Naalala mo yung mga taong nawala? Janë disa thonje, po thot disa fjalë që dhe ajo ka të bëj me qëta që po zhduken njerëzit. A bedin për qata që po zhduken, Yung po iba daw thot. mga contractors daw. Hindi lang mga ordinaryong tao. Hindi ko alam kung matatawa ba ako or matatakot. Sobra dami nilang palpak na proyekto. A po shë shqipe më duket po ka të bëj jo bro edhe me qëta të naltit. Kinë se qëta të naltit edhe që po vjedhin pi popullit shqipe. Më duket më sonë që ajo në emision që ajo vajza, Gloria, ke që ajo s'po më kujtohet. Yun na nga. Uy, pwede ba akong dumaan sa bahay mo ngayong Okej, a muj po thot me orë që ditën e premte të ti, të shtëpia jote edhe me nejt, po thot pak, se s'kemi nejt pi moti, a din? Po mërë s'ka lidhje, hajde knashna. Sige, ikaw pa pre. Okej, ditën e premte. Pre! Okej, Shina. Okej. There's your coffee on the desk. Okej. Mirë është. Ë, po shipe që ky personi, që ky shoki, që ko kanë shok këta, mazi më tha s'kena nejt moti, më tha diçka për uh, Very nice you yet still being paid minimum wage. Bro, shumë po është e vërtet. Shumë po thot një pamje e bukur për qytetit, ama apet po thot është të më pagu pak, po thot e kam rrugën, e orën. Ama shumë e vërtet be vëlla. Po s'ka pas diçka të bëjnë këtu, diçka të madhe shqipe. Ë, të kenë gjaja vërtet. Pas e ke punu gjatë, po thot, pas një dite të gjatë në punë, jena kthy për në shtëpi tash. Opa. Shkon në shtëpi, po thot, çan këta mër? Ah, ku kanë edhe zgjedhje të bro tash. Apo she shqipe, po s'ka poj me zgjedhje, sikur na në Kosovë që s'jena të mujt. Alo. Që pa ti se pata nu e thot mishtine? Që pa ti? Hej! Bobi! Që pa ti se... Majmun! Majmun! Kush kush të bë mër post post? Shqipe a dëgjuat pa shallojnë ma boni një femon pëst pëst Ku je baby? A që mër? Ej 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 e posh e posh ej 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 Ano palang taong yun? Ku shkoj qaj personi po Ang thot weird. Ah, kailangan ko nang umuwi. është pak e çuditshme po thot më duhet në shtëpi me shku A e vrejtë shqipe valla ma bëni post post Këshyrën e tash ma shumë janë të mungu shqipe Njëherë janë konë vetëm që ta 4 a 5 që ta sa oh, Bro Ngjarja e vërtet ku ka shumë e të mërshme shqipe njetë reale para me në Sa njerëz u pas kanë zhduk Kush janë qaj djali që po këshyrë që aty ej? Ej, me një maskë Ah, pe di, më son që ky Më son që njoni që Që valla jem të pa shqipe se t'ja pishini ju që qaj Unë shtu më këshyrë veç Okej Qaj ko me Ah, qaj me këta Ej, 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 ej Qa janë tonë këta zona mërë nonën Qa unë të bo moca këni A e vrejtë të qipe një djallë që këtë mjek për mbrapa Me një maskë U nonën Po për shka mund mërë vlo që kum ba une Unë o bro Unë veç jam të jetu jetën teme bro Jam të më nu Sa wakas! Punuan niyo ko kanina. Pero, sino kaya yung sumusunod sa Kush ke qaj person që këtë mjek po thot mu Kailangan kong siguraduhin. Wala akong ganang kumain ngayon. Ta mbylli po thot Direkta na derën ako se matutulog. Okej, e mbylla derën, loj Oh my god, qa ke që ky seni të Bro, shumë është të po shqipe ky djali e, Halucinacione Unë e veç po du shqipe Jam të jetu një njeri si, si një qytetar i thjesht bro Po punoj Edhe po këshyri Me mbijetu me një rrogë që po ma jep shefi edhe ato Tu ja bon të atë punë shefit, a din Edhe në fund thot sen s'ke bon Okej. Ja, be vlla çka Hindi ako makagalaw. S'un po muj me lëviz, po thot. U ku e ka ka paraliza gjumit. Anong nangyayari? Çka po ndodh? Sobra naman nakakatakot to. Kailangan ko U, jam shumë i frikësum, po duhet me këshyrë se qysh muj pi këtu mu zgju. Këshyra unë është, po thot. Po me këshyra unë është, me. Look around. O, që kërsiti, me? Që kërsiti, me? Oh my God. Oh my God, bro. O, zot e urrej paralizën e gjumit. O, dera, u të hap. Ah, no, o, s'ëm po muj me lëviz. O, mos të bë, o, dreqti të nonës. Oh my God. Sino ka ba talaga? Kush je ti, të lutem, kush je? Nagmamakaawa ako sa'yo. Të lutem, po të përgjerohem. Lem të shkoj, të lutem, mos. Pa qa ke maj peli dhe bata kaj nona, qa mu ti ki vlla, hajde me e këqero, po të dhe. Qa po më këshyrë maj? Kush je maj ti maj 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 maj? Oh. Bro. Ky djali shqipe ka problem me. Hej ka tjeza po ta! Qip! Ik se i reagoj po të vjen, ik! A pa ta, i ma se i reagoj, i ramut po të vjen se pa ta. Pa ti pshore flokët, pa ti e bëj llëq. Tu Ay, bën puta no. may dana. Qa mu të kjaj sen po thot. Bakit may dumi ako? sa Shumë janë këthej keq. Paano nagkadumi ang bahay? Se po thot e kam trupin me bolt. Kailangan ko linisin to bago Duhet me i pumasok. pastru këta para se me shku në punë. Më duhet me i qu. Ah, që më për një me shtëpia koka këtë bolt. Qa më kjo loqi? Bro. Bro, qa është? Qa është tonë ky? Tonë ky bërllok më këtu? O bro. Unë e di se bërllok, unë e s'kom bon. Nuk e di. Është se të ka i naj qenë, o bro, këtu edhe. Qka laja, po normal që më la, se. Haj kuku për mu. Ha. Qipe që që thash, ky djali pas ka problem. I pas kam bon se ire, vlla. Se edhe po she rrugës e si edhe natën s'më po flerat. Këto kokat e myt një farë ndërgjegja, një farë seni që ka bon ashta ky diçka. Që ato ondrat këqija po Hirap mamuhay dito sa Pilipinas. Laging umuulan. Huwag Ang lang sana siyam- pumaha sa amin. është shumë vështirë po thot me jetu në Filipin. Se duhet vesh me lip. E, është se gjithmonë shi bjen këtu po thot. Buwisit. Buti ba ang mga estudyante sa Sa mirë për studentat po thot, kur bjen shi nuk shkojnë në shkollë. Paano kami mga workers? Immortal? Kailangan namin tumawid sa baha para lang makapasok sa trabaho. E për neve që jena Buwisit ako punëtor po dito. thot, na duhet me kalu po thot e, vërshimin, a din ujë, kësi që ka mushet ujë veni këtë pishiut edhe me shku në punë apet. Bro, pse për që kjo shqipe shumë po më duket sad për këto. Me të vërtet shqipe, a din diqysh shumë sad, që është e vërtet bro, është e vërtet këta një troll. Ata për shembull, ndonjëherë këta që në shkollë kënaqen. Për shembull, ku të bjen shi ose ku të ndodh ndaj sen shumë asi, nëse në shi jo bro shkojnë. Amo shqipe, në Filipin, ku ton koha shumë e keq që më duket disa klasa, jo ta shkrejt, amo disa e, suspendohen në unën. Suspendohen, edhe nuk shkojnë. Është pa shi e do në pas ta marrë një çadër. Edhe Ha. Po kush je mor nonë qajnë ton. Po për Bakit ka natatakot? Pse je tu u fshi po thot. Natatakot ka ba sa mga mangyayari? A je i friksum prej pasojave se çka ke bon? A s'ki turp? Par turpi maj. Oh. Oh. Ano bang ginawa ko? Çka ku më bu, mër? Bakit paulit-ulit? Çka është të më ndodh kjo të unë, po thot. Po ku edhe çadrën ma murë. Oh, që mër çadra? Çka ka mër vëlla, s'jam të kuptu çka ku më bu unë, mër, ik me unë. Kur gjo mër s'kum bu veç jam të punu, bro, jam të dash me marrë një rrogë, edhe ato një rrogë që se di jam del për me ble naj sen me hongër në shtëpi, mër kuko, po duhet me majt shpirtin me pilaf, edhe me vezë, në synjë, edhe ato veç një vezë, një kukë. Jo, ma shumë. Kuku për mu. Dhe dritën ma shpejt. Bënë darkën, po tha, çfarë, po çfarë dark me bo, mër? Dark, po ku... Bro, ku e thirrësh dark? Që që ton, dark shqipe. A dini që dark? Aje, po thot. Oh, që tuna po s'ka bo me uris. A për që shqipe, që ata... Shqipe, bro, çfarë jetë, që që ata para që po më jep shqipe shefi në puna, po du të me bli me ongër. Çfarë jetë i thu kësaj, o vlashko? Magandang gabi, Pilipinas. Okej, që ta lajmët tash t'i kqyrmi. Apet po thot një zhdukje, është raportu. Ah, viktima e fundit po thot është Gloria. Ah, Ang negosyanteng kamakailan lamang ay ajo femra që ka qenë biznesmen po thot. humarap sa Senate hearing kaugnay ng flood control. Pinaniniwalaan Ah. ngayon na isang tao ang nasa likod ng mga pagdukot. Tinaguriang pinapayuhan Okay. ng lahat na manatiling mapagmatsyag kung may nalalaman o pinaglihingan muli ako po si Lalin Colon. Kahit noong high school pa, siya na palagi bida. May pera, Ah, që may impluensya. po fol shqipe ky djali për çaton, po thot Ayun tuloy. për qëtë Glorian, se e pas ta pasun në klas, po thot kqyre pe kur jem kon në klas me to ma herët, ka pas gjithë shka ajo, fuqi, pare, vëmendje, do me thënë ku ka kon ma e forta klasës, a din dikush i pe, çdo shkollë ka ka një djalë ose ka një vajzë që ka pare baba i vet, është e bukur, e mirë, e krejta, e po thot tash në fund çaj ndodhi, do me thënë pas ka Wala vdekë, rin pas ka siya myt. pinag-iba sa iba. Naghanap na talaga Korrupsion. ng korrupsyon. Po, Puro është e proyekto. vërtet që për korrupsion edhe atje, do me thënë po lidhet me çaton, gjithashtu edhe në Kosovë, ka mos bro. Tapos sa TV, kunwari bayani. Baka, ay sus! Ang hirap mong mahalin, Pilipinas! Është shumë vështirë, po thot me dosh ty oj Filipin. Okej, tash po qomi, i lajmë ent. Me të vërtet që po është vështirë, bro. A din, me dosh një shtet që ka korrupsion e s'me nën për popullin iq, bro. Që shka ardhje tash do kush me nën për xhepin e vet. I lajna dhomët edhe po shkojna me tat. Okej. Tash apet më del në ndër mua i far, që e far kurva. Më sa shmër femna jeme, aja ish femna jeme që po më del. Para me në shqipe femna që janë brejnë një kosha dhe me dik del në ndër. Ha që, a thash. Edhe me dik bro femna që të lonë ratë edhe në ndër. Edhe në ndër dolën thënë, mos po ka bën ti me dal me tjera, ha? Para me në e dik me ajo. Po të sha me naj femën tjetër të dalë, u ku ku të myta, ik ik më sha. Është të ma qitë bro shpin teme, është të ma reklamu. Ha? Po qa jetu më dalë be rëspi? Patuloy ang mga pagkawala. Që të zhduket po thot vetëm janë të dalë. Hinihiling mo na ikaw Ka njëherë po ang thot maging ti isa sa mga shpreson që ti biktima, ki mu konë viktima, me dik. Jo inshallah. Pero natatakot ka Mirë po rin. gjithashtu friksohesh. a din? Katulad ng mga taong nilamon ng kasama. Gjithashtu prej njerëzve që janë të korruptuar. Takot silang umamin sa kanilang pagkakamali. Që edhe ata që bëjnë keq, friksohen me pranu që po bëjnë keq. Habang ikaw Kur at ti ang edhe familja pamilya mo ay jote naghihirap. është të vujt. Sila naman E ata ay tjerët, ata të nagdiriwang at mëdhajt, nagpapakasasa lujnë po sa thot, pera nila. knaqen me parat e tua. Sabihin mo ang totoo. Ma të regat vërtetën, Hindi mo ba sila gustong saktan? as po ki qef edhe ti me i lëndu Kahit ata, konti veç lang? edhe pak? Zoti merret me ta ma mirë se na, Nais mo që silang ki qef me mamatay? myt ata ti. O, a dini shqipe... Po, ku ky djali, çdo sabat që po qohet shqipe po bërtet i shkrejti. Sa kesh kur të ki ankth, Ay, bro. nieta. Apet jam vënu, po thot. I-text ko muna si Jacob para malaman niya na Ose hindi ti muna shkuj ako po thot papasok Jakobit ti tregoj se s'po du sot në punë me shku. Qy qy, ec më çun punë se s'ke para kush buti ti pagun këta senet i kmarec në punë. Unë me nxi jem të ble oriz. Ulo po thot qëtu. Dini shqipe që kesh tu menu pare, se unë e thash Mos është dikush që pi myt ka këta që kam pare, kjenë se që kjenë këta të kuvendit politikës. Okej, ti shkoj Gjakobit shqipe. Gjakobi më tha, hej bro, a si të orë sot në puna? Më tha me të pyet shefi, ajo, ky Gjakobi koka një koleg. Më son që haj që tha të premton në vitet e tija, din... Oni, pi thëm uh, shefi që kinë se si të u ndje mirë, din. Pi thëm shqipe, jem zgju shumë vonë sot. E, javën tjetër të premtoj që kom me ma mirë kom ja nis. Okej, po thot se edhe ki më ki bërgja, din me deme kishe që po të kry punë, më ki bërgja ti mu diçka. Okej, shina ma vonë, okej. Okej, shina. E, po porositi pi thëm Sizzling King. Çka po ki qef me, me të porosit ty? Një pork sisig edhe java chip free. Okej. Edhe snacks edhe birra po porositi. Okej, shumë mirë. Po shkojnë punën e ta, shina ka ora 7 mbrëmje, mas punës. Okej. Oy, me ano thonë- ba talaga? Kaibigan ko ang assistant ng Shumë mirë, boss po ko. dhe kur e ki një shok që është i lidh me shefin. Okej, dhe me thonë shqipe, që ai që jem ul aty në tavolinë atër, atë ditë, e ai ka me orë pastaj këtu të unë, e, që po s'ka orë veç. Ha, pas na porosit shqipe na kësi sene, edhe të folmi me Gjakobin. Oh, ayun, pre. Gusto ko sana siyang ligawan. Yan ka na naman, pre. Sobra kang marapok. Parang nung kayo ni Ertea. Tapos nun, nasaktan ka. Alam ko naman yun, pre. Nga pala, sabi mo kanina may gusto kang pag-usapan. Oo nga, pre. Si boss, palagi ako minamaliit. Sure ka ba, pre? Hindi ka ba natatakot? May point ka, pre. Pero, okay lang ako. Kaya ko pa naman magtimpe. Pre, Ayaw nga pala, pre. May sumusunod sa akin kagabi. E, Më falni shqipe që s'm pjau për këthaj bashkëta fjalë se shumë po ka din pastaj më zgjat shumë videoja, do të thonë pi pi të gën tash. Ma herët këtë fol, do të thonë për një vajzë apet. Për çështu edhe në muhabet këta si shok e pi thot tash o kon tu më ndjek natën e kalum dikush se dikush o kon. wala akong alam dyan, pero gagi, pre. Baka ikaw na yung susunod Okay. na mawawala. Po bën shqipe, po bën shqipe kjo ai gore, po thot mos si ti çaj tash që ki mu zhduk po thot ku ku ai gore po bën. Kontraktor ba ako? Hindi. Isa lang akong karaniwang trabahador na kumakayod sa minimum wage at Ky bie thot shqipe jo, nuk jam më në kontraktor. Kontraktor shqipe i bjen për shembull dikush që t'jep punë, dhe që ta bën kontratën. Për shembull unë po them që jo unë jam punëtor, se më duket çajt shqipe që i myt ke ishin vetëm këta të naltit, a dhe ose këta që janë me me firmë që po kanë Ay, sorry, pre. Natapon ko. Ako na maglilinis. u Nasaan e yung gjujti walis mo? po atë farë shishën thëm fal se tash e fshin tha Ah, pa oo. iri. nandyan lang sa loob ng Është te bodega. storage roomi po them. Hm. Çka e me marr fshinsën. Punyeta, sakit sa ilong. Parang may patay na daga dito. I çfarë herë po vjen po thot këtu sikur ka ka ngor ndaj mi. Baka may pumasok na naman na O, po them nashta ndaj mi atë nesër e këshyri. O, çau u bë mër? O, mu pe vedia. Ano? Hindi mo pa rin maalala? Çka? Alo, s'po të kujtohet ha? Palagi mo silang Ti po thot ti ti sinisisi. fajsu ata. Tinitingnan mo ang salamin. Ti e shikon Pero vetën hindi pasqyrë mo mirë, po nuk mundesh me e pa vetën. Hindi ka naman naiiba sa kanila. Ti nuk je Isang sala ndryshe tungkunan. prej var, prej smujës në rrethin ton. Sinasabi mo para sa hustisya at Ti fol për drejtësinë. pagkakapantay-pantay? Me pas mundesh me wala ka- ndryshu kur gjon. Hindi mo pa rin maalala, David? Alo, kur gjon s'po mundet me të kujtu David, ha? Bro, a kum po unë diçka keq, ha? Hindi mo pa rin maalala Alo, kung se bakit tu e nagkakabangungot kujtu ka? po thot se Kung bakit bumabalik Se sa'yo pse ang janë mga të torë taong që yun të sa ondrat e panaginip mo? këshia? Sepse që të ondrat që po pse sepse që që të njerëz që po dolin në ondra aty, as s'pe din pse po dolin a? Malapit mo na ring malaman Së shpejti ang lahat. kemi marrë vesh, po thot David. Kikita tayong muli. Kuku. Kuku. Qa u bon me kështu? Vesh mu për vedija që aty me atë shokin edhe... Ti jesh ma qiti vetin të fjet. A dini shqipe qa po menoj une, amo mos u merrni për të keq, mos, mos menoni shqipe që tash thoni u ta lon ti e paska e paska Aray. ditë këtë lojën se qyshon. Ang sakit ng Unë po ulo menoj ko. shqipe mos rasisht jem konun e kësi i nalt. Për shembull politik ose dikush e ka pare. E unë ja kum hongër popullit parët ose kum bo keq për popull, thjesht kum këshir ma shumë për veti. E pastaj kum ro poshtë, kum falimentu diqysh, kum më kanë qitë pi punës se kum ro qaq poshtë sa që tash jem tu jetu me një apartment, me një shtëpi, a, a po më kuptoni? E për çaton tash çata njerëz që po më dalin mu janë njerëzit që ja kum hongër ymrin. Bakit pa ako uminom kahit na may pasok Unë po ako menoj shqipe, ngayon? tash mos menoni najsen, tash hyrmi. At bakit ko pa tinanggap yung offer ni boss na pumasok kahit rest day? Okay. Merrim betorinat edhe Okej, vendosi po thot E ki këta, take out the trash Okej Ah, shko lajo tash Mirë shqipe këtë djale që e pas ka që, që ton të mirë që Po u laj ka shpesh Çdo dy dit Po ja nome me qka mu la Okej, mi ndru rrobat edhe Apet në pun Nali dritat, janë të nalë me krejt Që ato ka njerë s'pindezi shqipe tash edhe për pak Se pedi që vesh kom i marrë për shembull Mi ndru rrobat edhe me njëherë Ma vonë po thot qatë natë Okej, kjenë se pos na shku në punë shqipe Pos na kry punën, apet tash kom marrë në shtëpi Ah, sa wakas. Ha. Biyernes na. E premte po thot, tash ma në fund muj me bo chill po thot. Bro, mos me pse me po, po më kthen mu në Kubë, ku jem konë qështu shqipe unë që kum punu ma herët edhe që jem konë edhe në shkollë. Kur vin ke e premtja bro, GG. Ah, ang weird. Oh, është e çuditshme se J Jacobi nuk mi ka kthy po thot uh, Siguro nasa thirrjet. siya kahapon. Nashta ka pi shumë dje po thot. Ish be ka pi shumë dje. Ish pak të ndezi drita se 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 s'jam të pa sen. Okej. Marr ushqim. Edhe të bëj me hongër. Aha, do me thonë e kum thirr Davidin shqipe une. Me qaton që kum pi dje që to me qatë shokin. Sino yan? Oh, dikush po trëket. Kushon? Qyre kushon? Kushon, mër? Muta që... Pagkalipas ng ilang linggo, nahuli na rin kita. Ta dhefsha gojën, ta dhefsha që far, far flok Ma në fund po thot pas disa jave, ma në fund të kapa mo Pa pe... Sino ka? Kush je ti? Gusto mo sa akin? Çka po don? Huwag mo ako. Mos u bën po thot kënë se s'po dine di se qa ke Alam mo bon kung anong ginawa. Anong ginawa ko? Çka kum bo mër? Ikaw yung may kagagawan sa mga nawawala! Nakita ka sa bahay ni Peralta noong gabi na nawala siya. Huling-huli ka sa kamera. M, Ti po thot je që aj Që pi zhduk tjertë, që po zhdukën ata tjertë Ty po thot kanë po të shtëpia e Peraltës Të, të shtëpia e dikujna Se qatë not ajo është zhduk Të kanë po në kamera Wala akong kaalaman dyan. Paano ko Çka? magagawa Unë yan? kur gjonë s'kom të bëj me këto, qysh mundet kjo mu kone e mundshme? Paano mo ako sasaktan kung hindi ko naman alam? Qysh mundesh ti me më këtë ditë mu ose me më sulmu kur nuk e din as çka e të fol? Unë as nuk kum fol me Peraltën pi moti, veç e kum po në televizion. Pinatay na kita sana kanina. Kaso gusto ko pa kitang saktan. Unë po thot ku mujt me të myt ma herët ty, amo po kum, kum po shef pak me, me të myt ma ka dal. Ex execute him po më thot loja, ekzekutoj e këto. Uh, myte, fute, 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 No, qa kum bo? Oh, qa kum bo? Qa? kum bo mër kështu? Ku ku e ku myt, merre trupin, po thot. Hape po thot derën e pod... Derën e podrumit? Çfarë derë të podrumit mër? No shit! Bro. No fu... Bro, what the f... Bro. No shit, bro, unë e kokë shumë qa i keqi! Oh my God, what the f... Që njona alo gjallë koka që ke vajza. Që ke që m'dil ke nondër. Vëlla, qko, qa ku m'bon kështu, broski? Qa ton, ape manin men shqipe, kur kum pi me atë shokin unë e dje, birra që më thaj era mi i, i cëft po vjen që aty. Që të ofre pas na pos unë e... Qyre trupin e Jacobit, po thot. No, e pos na myt shokin tem Jacobi, që aj dje që pivi birrë me mu. Jacob? Jacob? Fal me Gloriën, po thot, që e Gloria? Gloria po konë. Layuan mo ako. Rri larg meje. Të lutëm lem të shkoj, të lutëm. Po mungon familja shumë. Qyre një letër në tavolin që e ki, po thot. Oh. Kjo letra po shkruan, e di se kishe, e di se ke pas me gjithë që të farë letrën. Ano to? Ba- Çka është kjo? Çka është kjo, po thot, pse ka këtu po drum? Gusto ko na, David. Kush je ti, David? Unë e kokshëm që që ky, që që ky me qëtë ftyrë. E qaj që anin është une, amo është në atë dark, dark side. Kush je ti, David? Sino ka? Kush je ti? Ako, si Blake, isang personalidad mo. Unë jam Blake, po thot. E jam një, per, një uh, karakter, një personalitet tjetër i yti. Unë jam konë brenda teje për dy vjet. Hindi. Jo, jo. Lahat ng to. Krejt që që kja, a? Ako ang Unë e kum bon këto, po thot. Unë e kum maru këtë podrumin. Më ka dosh një kohë për mi planifiku të gjitha. Bakit mo ginawa to? Mirë po pse e ke bon ti këto? Kailangan Më kanë dosh me e bon. sa Në mendimet e tua të thella ti e ke dosh këto me bon, gjithashtu. galit. Far, Kawala far e, i nati ke pas, pa drejtësi që të kanë bon. to. Walang karapatan. Njerë si kur ata nuk ja vlejnë me jetu. Wala kang maalala. Kasi tuwing Nuk të kujtohet ty kur, tho, kur gjon, sepse unë e shfaqem vetëm kur ti jetë duke fjetur. we are the reason. Ti er, na jena arsyeja që ata janë të lut për uh, mëshirë, David. Hindi ganito ang paraan upang lumaban. A qështu është qysh e lufton ti padrejtësinë, a? O Tu i kidnapu edhe tu i myt këta? Oo, may mali sila. E di se ata kanë bo gjona të këqija. Mirë po kjo nuk është mirë. Unë s'po du me më kop policia tash me më arrestu. Tanggapin mo na lang. Vetëm pranoje David, gjithçka ko më konë mirë. Wala! Jo, Wala na! është shumë vonë për këto. Unë s'po du me jetu, tu e ditë se kjo është e gjitha prej meje, se çka kum bo unë. Sa gin... Hindi! Me i myt ata nuk ko me nimu askënd, veç që ko me bo gjonat edhe ma keq. Unë po po du paqe. Tapusin ko na! Ang Unë e ko me nal gjithën këto. Anong ginagawa mo? Oh, po dën me myt vetin. Ngayon na! Blake i po thot çka je tu bo, mos mos e myt. Anong tatapusin? Çka po dën me thonë me këto? Jo, jo, jo. To e njek një raport që është dëgjue një shtënë e armës. Autoritetet apo policia ka hi aty brenda te shtëpia e Davidit. Brenda policët e kanë gjetë një bodrum të msheft. Ajri ka qenë shumë i, th- i trash, me gjak edhe me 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 kalpsin. Ka pos artefekta aty. Diçka për sehire, rituale janë gjetë. Eksperta që kanë shku aty kanë besu se këto janë që që to senat ritualet e këto janë përdor për me manipulu ose me i ngrej viktimat. Një shefica apo një person që ka pos firmë, Gloria Peralta që po thirret, është gjetur e gjallë, po thot aty, amo pa vedije. Aja ka vdek pas disa orëve, shkaku i traumës që ka pos edhe shok të madh në krye. Trupi i Davidit po thot është gjetë që aty afër me një armë që e ka myt vetin. 50 viktima i ka myt. Këtë që ta viktimat po thot që kanë vdek kanë qenë shokt, kojshit, ose dikon që e ka njoft lokal të Davidit. Hetusit kanë thonë se gjitha kjo kanë qenë me mendje, dhe me thonë e kontrollume. Edhe gjithashtu ky Lagone Davidi po thotë është konfirmu për policisë se i ka prej trupat e këtyne. Fantomi ka vdek. Dikush e ka thirr ato hero, dikush monster. Mirë po shka menon ti? Qysh e kishe thirr një person që i kish myt ata që bëjnë keq? Që ja hojnë pop bro. Që kjo me të vërtet shumë fort po godet, a? Far loj, holy damn. U kry loja, bro, what the heck? Taguan Bro, kur për menon se që kjo që po është loje vërtet, po menon ngjarje vërtet, kuku. A mo diqysh shumë scary jo i shqipët e mia se kur për menon për shembull se e gjitha kjo që u kon një herë, unë e kom menu se tjetër kush i ka bon këta, a mo qysh ta ka lidh shqipe loja, kinste për qaton që ta ondrat kur më dilshin mu thojshin, a din kinse E qysh ko ka kon ngjarja vërtet shqipe është kinse qështu i pas ka ndodh dikujna E qaj personi i pas ka myt ata Tani von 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 e kanë kuptu policia se qaj i ka bon këta A normal pas hetimeve e seneve Amo shumë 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 interesant shqipe shumë një loj interesant E thot mi ka shtin valla muj mi thonë se Po më vjen keq ka pas ka ndodh Po shqipe kjo botë është Qashtu qysh është Që që shqipët e mia Kjo ka qenë Like, comment, subscribe. A ku musi me bo shumë like a qëtë video edhe ju du shumë. Bye bye.